Çfarë mendoni kur themi filtra ujë falas? Në fakt ju duket e çuditshme. Ne nuk po ju shesim pajisjen. Jemi duke ja dhënë sistemin falas, gjithashtu dhe montimi do të kryhet falas. Dhe juve do të paguani vetëm mirëmbajtjen e tij. Qëllimi është që çdo familje të ketë ujë të pastër në shtëpi. Sistemin filtrues ne do t'ju montojmë në banagun e kuzhinës. Ai është i përbërë në 6 hapa filtrimi, i cili bën pastrim të çfarëdo lloj uji që juve mund të keni në familje. Qoftë ujë pusi, rrjeti apo burimi. Dhe ky sistem, përveç pastrimit, bën dhe pasurimin e ujit me minerale, duke e bërë dhe ujë alkalin. Gjithashtu sistemi filtrues do të ketë dhe një rubinet tjetër veçmas, që do të mbushim ujë për të pirë, gatuar dhe shplar fruta perime. Dhe në përfundim të gjithë punës tonë, ne gjithashtu do të kryejmë dhe testimin e ujit. Dhe konkretisht ky është uji që familja kishte. Dhe ky është uji filtrit. Ky është ndryshimi që sistemi jonë filtrues do të ketë, miq. Prandaj, mos nguroni të na kontaktoni. Na telefononi në numrin e celularit ose rrjetet tona sociale. Jeni të mirë.